E themeluar në vitin 1967 në Suedi nga dy vëllezër, sot është një nga kompanitë më të mëdha në botë, kanë fjalën për Oriflame, që aktualisht llogaritet të ketë rreth 3.5 milion bashkëpunëtorë në të gjithë botën. Tashmë janë bërë 10 vjet që kur kjo kompani gjendet edhe në Kosovë dhe sjell natyrisht produktet e veta dhe sot kemi një përvjetor për këtë kompani. Do të flasim për mënyrën se si funksionon Oriflame në vend, për të përmendur ndonjë nga produktet e saj që janë dhe mbeten të kërkuara në vendin ton, produkte si nga ato të kozmetikës, të kujdesit lëkurës, produkte wellness pra për shëndet më të mirë, aksesor e shumë të tjera. Në këtë jubile të Oriflame në Kosovë, është viti 10, ne du të kemi mundësi të marrim detaje nga puna 10 vjeçare në vend, nga drejtori menaxhues për Kosovë, Oriflame, zoti Ramadan Regjepi, që është në studio. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit për këto fjalë shumë bukura për Oriflame. Do të thonë ato që në fakt dihen nga të gjithë, kështu që po besoj se është e natyrshme dhe unë do të doja të flas krejt në fillim bisedës pikërisht për ardhjen në Kosovë të Oriflame. Gjithë më tepër Kosova hapet ndaj botës, por 10 vjet më përpara situata ishte bukur më ndryshe se që është aktualisht. Kështu që nuk besoj se ka qenë e lehtë, sikurse gjithmonë ka sfida për fillime, por si u mbush mendja Oriflame-it që tashmë Kosovën si treg dhe si ishte fillimi i bashkëpunimit të juaj me Oriflame? Sigurisht, para 10 viteve ka qenë një kohë shumë i vështirë në Oriflame. Unë atëherë nuk kam qenë në Kosovë si drejtor menaxhues, po e di kogja shumë historikun e Oriflame-it se si ka fillu prej kolegëve të cilët ende janë në Oriflame, të cilët e kanë marrë iniciativën për me fillu biznesin, tash përndajnë edhe në Kosovë. Shkaku kryesor ka qenë potenciali që Kosova e jep. Sigurisht popullata më e re në Europë bën të vetën që tjetë interesante për këto tipe të bizneseve si Oriflame-it. Në fillim sigurisht që ka qenë më vështirë, por e ka pas edhe ajo për përsi të veta. Tash jemi kogja një kompani sukseshme, i kemi diku rreth 2000 bashkëpunëtor në Kosovë, e festojmë 10 vjetorin, vetë faktit që të regon që jemi që 10 vitën në Kosovë, të regon shumë, të regon për besueshmërinë, qëndrueshmërinë. Vetëm të afruash 2000 bashkëpunëtorë, ajo fletë. 2000 bashkëpunëtorë janë me të vërtet një numër shumë i madhë, këtu ka edhe të tjerë të cilët nuk figurojnë si bashkëpunëtorë, të cilët blenë, të cilët shfrytëzojnë produktet tona, të cilët na besojnë në originalitetin, besueshmërinë që na japin. Me të vërtet është një kompani që kujdeset shumë për bashkëpunëtorë, për klientët e vetë. Vetë fakti që jemi një kompani kosmetikës, natyrale aja të regon shumë edhe originin për i ku e kemi, si që the edhe vetë, Suedia, ne e dim se me qëfar sistemi funksionon Suedia. Që që me të vërtet është një knatësi që e kemi Oriflame si kompani në Kosovë. Absolutisht. Unë po ja pak më shumë vëmendje tash, sidomos në këtë pjesë bisedës, numrit të madh të bashkëpunëtorëve dhe mënyrë se si funksionon Oriflame, jo vetëm në Kosovë, 2000 bashkëpunëtorë, por një sistem i funksionimit bukur më ndryshe, një rrjet i njerëzve, dhe në fakt se cili përfiton, nuk është një sistem vetëm i llogari dhënjes. Sigurisht, është një sistem shumë interesant. Nuk ka kompani tjetër e regjistruar që i përket shitjes direkte. Shitja direkte ose multi-level marketing, një kompani në shumë nivele, në rjetë, do të thotë që në Oriflame ka mundësi për gjithë. Qka do të thotë e? Ka mundësi për gjithë të fitojnë, ka mundësi për gjithë të kursejnë, ka mundësi për gjithë të bojnë rjetë, të kenë sukses në Oriflame, pa marë parasysht mosha, gjinia, raca, religioni e tjerë. Ne kemi të regoj se si është pak sistemi në Oriflame, që që qëllësi suksesit është gjithmonë, ne thojmë antarësimi. Gjithmonë mi dhane dhe tjetërit mundësi spaku me kursy për veti. Qka do të thotë me kursy? Ti kur të bësh antari Oriflame-it, bësh pjesë Oriflame-it, ti spaku për veti i merë produktet më të lira. Me thonë me qmime më të vëllishme. Se atë momente prej kur ti bësh pjesë Oriflame-it, ty takon një përqindje, një dalim qmim, të cilin tje e merë ma me qmim vëllishme se sa klienti. Kjo që spaku, unë i gjithë më themë, spaku që ka mundesh bësh është ta antarësosh, ti blesh produktet për kujdesin tënë me qmim më të vëllishme. Tani nëse ti vendos me korë sukses, nëse ti vendos me ndryshu jetën të anët, të cilën Oriflame mund të jep, mund të ofron, atëherë ti vendos me antarësu, me vazhdu, me kryur jetë, e cilë është në shumë nivele, shumë mirë e the, në Oriflame gjithë kush përfiton.
gjithkush përfiton. Do thotë ti janë të arson nesër dikën, ai mund dikën tjetër të antarson dhe krijohet një rjet I madh ku të gjithë mund përfitojnë, kurse ti si në krye të atij rjeti sigurisht që ti je ai më me fat që ke filluar prej fillim, po s'do thotë që edhe ai tjetri që është në grupin ton nuk mund ta bën të njëjtën, po edhe më I suksesshëm se ti. Unë gjithmonë sistemi Oriflame-it është shumë fair që ti si në krye të rjetit nuk do thotë që gjithmonë do të jesh më I suksesshëm. Gjithmonë ai që është antarësuar dhe pas teje mund të jetë më I suksesshëm se ti nëse ti flen. Që kjo është ajo sistemi europian të cilin unë e përkroj shumë dhe tham gjithmonë kompania e cila e ka sistemin e punës më të mirë të kompanive të shitjes direkte është Oriflame se I një kogja mire dhe kompani tjera. E qartë, është shumë interesante, vetëse po e shpjegojmë, por është bësojnë të paktën kur nuk isha informacion dhe kur dikush po ma shpjegon të me intrigon të tepër për të kuptu mënyrën e funksionimit. Nga bashkëpunëtori në bashkëpunëtor duhet të jesh I angazhuar, sepse në fundit merë kredite nga njerëzit që I ke pranë, shpërndahet rjeti I bashkëpunëtorve, gjithkush duhet të angazhohet, gjithçka në aspekt shumë mjetësor, shumë të këndshëm, njëjtën kohë që bëhet punë, intriguese për mua në atë kohë, sot e një pak më mirë, dhe më pëlqen. E mira është që, vetëse po e përmendim, që se cili mund të jetë pjesë e këti rjetit të njerëzve, akoma edhe sot, pra nuk është një rreth I përfunduar. Ne kemi bashkëpunëtor e cila I ka 75 vite, edhe funksionon aktiv, merë pjesë në përuthime tonë, një ndër moto tonë është të dukësh bukur, të fitosh të holla, dhe e treta cilë është për disa merën, dhe sishmi është të argëtohësh. Që kjo pjesa e treta është ma interesante, se une gjithmonë e marë një shembo, them, gjithkush duket bukur, kur shkon në pumë, e kemi pa tjetër, dukemi bukur. Sigurisht se cili shkojmë për me fitu të holla, kemi rogën në fund të mujtë e tjerë. A knaqemi është pikë pytje për disa, disa knaqen, disa jo. Në Oriflame ajo nuk është pytje. E bojnë punën duke u knaqë, duke bërë knaqësi, e bojnë edhe punën. Ne organizojmë, dështë e keni pa, e kemi edhe faqen në zyrtarit të Facebookut, ku mund se cili me hyjë është publike, dhe mundet me pasë ku kemi u thtu, qëfar bëjmë, si knaqëmi, dështë e në për fotot e të regon vetëm një pjetë sajna, unë I kësha fëstu sigurisht gjithë të marim pjesë në për për ato knaci që ne I organizojmë, se me të vërtet nuk është gjithë shkat në fund të fundi, nuk është gjithë shkat në parat, të holat, për është edhe të ajo se sa ti knaqësh, ne kemi bashkëpunëtorë të cilat më thëtë, mësëm të rego, thëtë, sa kumë fitu, të regom ku është destinacion I arshëm, kemi edhe si bashkëpunëtorë. Pra kriot në djenja e tërësisë e komunitetit. Të shqitja direkte, ndërkohë që ne përmes funksionimit të rjetit, është paka shumë e qartë përseun, që artësot njëra funksionimit të shqitjes direkte, pra Oriflame nuk ka një dyqan, një qendrë ku njerëzit do të shkojnë për të blerë, po duhet të kontaktojnë bashkëpunëtorët e këti rjetit të stërmadhë prej 2000 antare, shumë shumë në Kosovë. Tash të spigoj. Dhe thot shqitja direkte në kupton që ti Oriflame-in, produktin Oriflame-in nuk mund të gjesht në salonet të kozmetikës, në salonet parfumeris, në marketin ndryshme, në duqanin ndryshme, apo e tjere, tjere. Nuk mund të gjesht. Por qëfar dushbojsh që ti dush me një dikën që punon me Oriflame, ose dikush tyje më të ofru katalogën më të rritë Oriflame-it dhe thjeshti e shfleton dhe përqen dishka dhe përësit. Aja është sistemi I shqitjes direkte. Dhe thotë, ti si një bashkëpunëtori Oriflame-it, ti dush të hullumtosh klientë, spari klientë sa ma shumë, dhe gjithmonë ne rekomandojmë që gjithmonë atë blersin që e ki besnik, blersin e mirë që e ki e, Mos hezito të antarësojsh se ajtë bëtë edhe me besnik, nëse ti jep mundësin edhe ajtë me kursy, ose pse jo në tarëman edhe me fitu, dhe pse jo me jetu në frymen e Oriflame si që jetojnë shumë në tani. Që që sistemi shqitjes direkte është ajo. Klasike është ajo që shkojmë në përduqane dhe gjejmë në përrafte produktin e preferuar, kësë Oriflame është krejt sistem tjetër, të cilin maherët e kanë qujtë edhe prej derës në derë, ose thjeshtë direkte, kontakte direkte, katalogën mund të gjejshë dhe njëherë kërë shkërë në dikun dhe një kafiteri ose dhe një salon bukurijës, mund të gjejshë katalogën tonë aty dhe sigurisht edhe kontaktin dhe ashtu funksionën ajo.
qëllimi i atyre që e kanë themeluar i flamin, kanë qenë që njerëzit të bashkohen. Është një motë e jonë që ata i quajnë tre vlerat kryesore të Oriflame-it, është bashkësi, shpirt dhe pasion. Bashkësi që njerëzit të bashkohen sa më shumë në Oriflame, kurse shpirti dhe pasionin e lidhen me atë që nëse dënjerë të ki mundësi të flasësh me dikant që punën me Oriflame, e shef se sa me shpirt edhe me pasion fletaj për Oriflame-in. Dhe ti vetëm që ditër se me të vërtet me qëfar pasioni fletet e për Oriflame-in, ti mendon që është të folë për kompani të vetën, pa aja është në fakt e logaritë si kompani të vetën. Dhe thëtë, këto tre dukuri, këto tre vlera janë shumë rëndësi në Oriflame. E është dhe qartë edhe nga mënyra se si e trajton kolegu kolegun, pra nuk shihet si një konkurent që do t'ja marrë punën, por është ky sistem i bashkëpunimi që ka quar edhe të një besimi i madhi njerëzve që mund t'jenë klient ose klient potencial, e që ani pse nuk ka një adres ku shkohet në Oriflame për të marrë produktet, prap merë telefonin e thret bashkëpunëtorin, shitësin dhe e merë atë që kërkon. Pra, është një mënyrë e qëndrueshme e funksionimit dhe që shihet edhe të klientët dhe bashkëpunëtorët që rriten. Sigurisht, si thash, qëllimi atyre ka qenë që njerëzit të bashkohen sa ma shumë. Qëllimi ju nështë edhe ajë, që ndoshta edhe në keni po, shkojmë prej qytetin qytet shumë më shpesht. Puna është dinamike, flas tash prej anës kompanisë. Ne jemi të shtrirë në tërvendin? Të shtrirë në tërvendin. Kemi zyre të cilët bashkëpunëtorët arrinë deri me një nivel ku kanë drejtë të hapin zyre të Oriflame-it. Ajo zyre është thjesht zyre për shërbim, ku ata i bojnë kontaktet, bojnë edukimin e tyre, bojnë trajnimin e tyre, krijojnë rrjete më të mëdha, dhe ato zyre ne kemi në gjithë Kosovën. Më spaku një e kemi në për qytetet më të mëdha, po kemi më shumë. Kemi në një qytet ku i kemi 3 apo 4 zyre. Kështu që qendra e Oriflame-it në Kosovë është në Prishtinë, ku është zyra qendrore, ku do të bëhet gjithçka përkraja për bashkëpunëtor. Aty bëhet përkraja, është më e madhja është në teren, ku ne i përkrasim nëpër seminare ndryshme, nëpër prezantime ndryshme, nëpër lloj-lloj organizime. Ne gjithmonë jemi pranë tyre. Vizioni është i njëjtë, nuk ka ne dhe ata, por ka vetëm ne. Qëllimi është i njëjtë, ajo drita në fund tunelit është e përbashkët, kështu që gjithë synojmë ka ajo, dhe këtë e bëjmë që 10 vite me rend, dhe me të vërtet kemi një sukses të shumë të madhë. Kemi arri që shumë kujtë që nuk ka mendu që do të arrinë aty ku është sot, ata tash udhëheqin, unë i quaj organizatë. Nëse ti ki një rreth për 100-200 persona, ti ki një organizatë ku gjitha ta drejtojnë ka ti, gjitha ta kur kanë dhe një problem drejtojnë ka ti, ndjenja nuk është njëjtë, kur ti ju theqë një numër kashtë të matë njerëzë, dhe gjithmonë ju referoj që të bojnë vetën të ndjenjë ma të rëndësishëm, dhe e shumë rëndësi, të ndjeshi i rëndësishëm, kështu që kemi zonja që të cilit nuk kanë dhe një përvoj punë e para Oriflame-it, sot janë biznis gra shumë të sukseshme dhe me ndikim shumë të madhë në rjetët e tyre. Me të vërtet, ka arrit Oriflame-i që t'ja ndryshon jetën, më në shpesh e thëmë, Oriflame-i ka mundësi mu t'a ndryshu jetën, dhe të jo t'ja është të vendosisha, do mu bu pjesë e saja jo. Interesante. Me që dhe nuk i përmendëm shumë produktet deri më tash, që po kështu kanë një aftërëndësi, për të mos përmend ka gamë, ka gjërë produkteve një nga një, ndoshta mos mirë i do t'ishtë dhe qëtëroj pyja, për shambull, që të kuptojmë edhe se cilat janë kërkesat apo interesimi kryesor që qërisë tonë, qëfar loj produktet kërkon më tepër? Janë ato të kozmetikës, wellness produktet, aksesorët, qëfar ka më shumë ti treg në Kosovë? Produkti unë, ne me të fort jemi të kujdesi për likur. Kjo është kryesorja, si gamë kryesore e Oriflame-it është kujdesi për likur. Këtu jemi më të avancuar se në të gjitha gamat tjera. E kemi koleksionin Nov Age, cili është sapo i lansuar, cili fillon prej moshës 20+, 30+, dhe 40+, me të cilin kemi pas jashtëzakonisht sukseset të mëdhoja. Këto i kemi lansuar në muajin maj të këti vitit, dhe jashtëzakonisht sukseset të mëdhoja kemi. Sigurisht se kërkohen aksesorët, ku ne nuk i kemi fokusin si kompanitë aksesorët, për janë të pëlqyrën shumë nga bashkëpunëtorë, qofshin ato çanta, apo qofshin ato kuleta, e tjere tjere jemi shumë
kemi shumë kërkesa të mëdha për aksesorë ndryshëm, ora apo pa marr parasysh. Sigurisht edhe pjesa e grimit është e kemi dy koleksione fenomenale, ku e kemi koleksionin premium Giordani Gold e njohin të gjithë. Edhe koleksioni The One gjithashtu është në zhvillim të madh, është të fitu popularitet shumë të madh. Edhe sigurisht wellness kategoria ku momentalisht jemi më të dobët se jemi e kemi pas ngecje pak në këtë gamë, por tash i kemi rregulluar çështjen ligjore që mund ta procesojmë edhe në Kosovë. Kategoria wellness Oriflame në globalisht jep një fokus shumë të madh se bëhet fjalë për një jetë më të shëndetshme, do thot vitamina dhe suplemente, ku kemi rreth 40 produkte të wellnessit, ku do të fillohet prej atyre milkshake dhe supa, sigurisht edhe pakoja për femra dhe meshkuj, të cilët ndihmojnë për një energji pozitive gjatë ditës, se gjithë kemi pak probleme gjatë punës, ndjehemi të lodhur apo me ramje të pamarrëpasysh apo sheqerit apo energjisë, edhe ajo ndihmon ti ta mbajësh veten me energji atë sa ki nevojë për tërë ditën, kështu që me vërtet jemi shumë të hapur, kemi gjithçka çka i sa i përket bukurisë. Bukuria nuk do thot vetëm për jashtë, bukuria kryesore është ajo prej brenda. Ne i kemi, do thot, kombinimin e dyjave. Kështu që jemi shumë gjerë, kemi mbi 1000 produkte në disponim, kurse një katalog mban dikun prej 400 deri 500 produkte çdo katalog. Kështu që jemi shumë pasur me produkte. Të cilat është kollaj të gjendën megjithatë, nuk është kollaj të gjendën. Në çdo katalog ndrohet për 3 javë, po tash jemi vetëm ka fundi, është katalogu i fundit dhe vitin e ardhshëm do të kalojmë prej katalogave 3 javë, do të kalojmë në katalogjet 1 muaj. Kështu që më lehtë është edhe për njerëzit, katalogu i janarit, katalogu i shkurtit e tjerë etj. Kështu që do të kalojmë në atë sistemin 12 kataloga brenda një vitit. Kjo është edhe një risi në Oriflame, të cilët bashkëpunëtorët e dinë veçmë dhe të cilët e presin pa durim, se me të vërtetë dinamika e katalogut 3 javë, i cila i bjen 17 kataloga në vit, me të vërtetë ka qenë një dinamik shumë e madhe, si për organizim, si për se gjithmonë atëherë dita e parë dhe dita e fundit e katalogut janë ma dinamike dhe ajo ty të bjen shumë shpesh kur janë atë shumë kataloga, kurse gjatë një muajt kur është ti je i sinkronizum perfekt me muaj, me ato të ardhrat kur ju vinë klientëve bashkëpunëtorëve, do thotë fillim, fund të muajit, gjithkohë këtu e merr rrogën, kështu që edhe për organizim është e mirë, i ki 30 ditë, ki mjaft ditë, ki kohë me shkundë një pushim dhe të kthesh, prapë ta përfundosh katalogun si çdohet, kurse me 3 javë ka qenë pak më problem, kurse edhe kjo është një risi më e fundit në Oriflame. Dhe sonde keni një fest në Prishtinë, këtu në sheshin 21, ku keni ftu gjithë ta bashkëpunëtor nga vendi, natyrisht edhe diplomat që vinë, sepse Oriflame është një kompani ndërkombëtare. Sot e kemi festën edhe vjetorit, me të vërtet një, une e quaj nata me e madhe në historinë Oriflame-it, është ditëlindja e parë, jubilej i parë dhe vjetori Oriflame-it, vetë fakti, dhe që i tregon shumë për kompaninë, dhe thotë qëndrushmëria e saj, që dhe dvite të regon shumë. Sot e kemi fejsin, këtu në sheshin 21, jemi në prak të fejsis, dhe disa orë fillon në fejsta, jemi duke e prit me padurim. Musafir kemi prej gjithë Kosovës, nësë shumë të janë ata që janë me neve që 10 vite, janë e kanë kushtu jetën e tyre në Oriflame, jetojnë si pas Oriflame-it, kanë arrit shumë suksese me Oriflame, kemi bashkëpunëtor të ndryshëm të Kosovës, kemi edhe të Shqipërisë, kemi kolegë të rajonit, se ne jemi rajonit i përkasim Vestën Balkan, ose Balkani perëndimor, ati rajonit ne i përkasim, e kemi sigurisht drejtorin rajonal për krejt Balkanin perëndimor, e kemi drejtorin dhe nënkryetarin e Evropës qendrore, i cili është suedez, po e kemi edhe ekselencin e ti ambasadorin Henrik Nilsson, i cili është në Prishtinë ambasadori suedez, kemi edhe atë si musafir, kështë që i me dërtejt është një setup i musafirve shumë i bukur, dikon kemi rreth 100 musafir në gjithësej, kemi jemi mundu të zgjedhim me dërtejt ata që e meritojnë tjenë satën e këtë natë,
ata të marrin pjesë në këtë jubile kaq të rëndësishëm për Oriflame-in. Unë të falenderoj, zotë Regjepi, që erdhe sot, patë mundësi të zhvillojmë një bisedë për një strukturë njerëzish që punën e kanë marrë me seriozitet dhe natyrisht edhe të kenë mundësi edhe qytetarëve tanë neve të na ofrojnë produkte më të vërtetë shumë të mira për shëndet, për dukje e të tjera. Faleminderit edhe juve për ftesën. Unë i ftoj gjithë ata që kanë qenë ndonjëherë skeptikat i bashkuar Oriflame-it ajo, të vinë, të na bashkohen dhe ata të bëhen pjesë e kësaj rrugë të suksesit, të cilët shumë antarë tjerë ju kanë bashku dhe kanë arritë qëllimet e tyre dhe, që ka është më e rëndësishme, i kanë plotësuar ëndrat e tyre. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.